Shkojmë tani në Kamenica, atje ku sot është zbuluar shtatorja e heroit Isa Kastrati. Kjo ceremoni është organizuar në përvjetorin e 24 të rënjesë tij, derisa në organizimin e komunës dhe shoqatave të dalën nga lufta, u mbajt edhe një akademi përkujtimore. I përjetësuar në bronz, figura eroj të kombit Isa Kastrati do të jetë për her e pranishme në sheshin e qytetit të Kamenicës. Aty sot u zbulua shtatorja e ti në përvjetorin e rënjes. Nga këtu, heroi Isa Kastrati më shumë se dy dekada më parë nisi aktivitetin e ti për shlirimin nga Serbia, derisa ra heroikisht 24 vjetë më parë. Figura e Kastratit u përkujtua dhe nderua me aktivitetet të shumëta të organizuara nga komuna e Kamenicës dhe organizatat e dalë nga lufta. Në kuadrë të manifestimit lulkushit e prilit, unë bajt edhe një akademi përkujtimore ku u fol për figurën e erojt Isa Kastrati. Isa Kastrati na dëshmoje se kur është në pytje digniteti i kumbit, vetëm flijimi është kufiri, e pikërisht për kumbin edhe jetën. A i ka taku u qëkës, edhe në lap, edhe në karader. Ka qenë një alilëse e luftës tonë për liri, sepse për neve nuk ka ekzistu kufi që na kanë do dikun përveç veprimeve që është dashtë të koordinohen, po që një qëllim ka qenë me shkronja të arta UÇK. Të pranishmit i falenderoj djali i dëshmorit, qëndron Kastrati. Bobi ka qenë një ndër mira shqiptarit qytetar që nga dashuria për liri, nga dashuria për parazi, ka qenë gatshëm me japë edhe jetën, e madje i kanë rreziku edhe familje. E kjo, për ne, duhet me qenë frymëzim, që ta ngarruhemi çdo ditë e sa më shumë, që ta zhvillojmë këtë vend, e që brezat e ri, ta shijojnë këtë liri, edhe të kenë sa më shumë prosperitet. Isa Kastrati ishte në krye të organizimeve në luftën për shlirimin nga Serbia.